zgjedhjet e gjashta lokale në Macedoni që do të mbahen të djelen, do të t'indjekin 8.379 në bikqyrës vendor dhe 410 të huaj. Asociacioni qytetar most akreditoj 3.921 në bikqyrës, për aktivitete humanitare sinergishtip 3.534, mëcëmësë 392, Unioni i shoqatave të qytetarëve Platforma e Macedonisë kunder Varfërisë 379 dhe OJC Civil 128 mbikqyres. Zgjedhjet do të ndjekin edhe 204 mbikqyres nga Osobë e Odir, nga 38 nga Osobë e dhe Ambasada e Shteteve të Bashkuarat e Amerikës, 32 mbikqyres të Delegacionit të Bashkimit Europian, 17 të Komisionit Qëndror Zgjedhor të Kosovës, 16 nga kshili Europës, 7 nga ambasada e Francës, nga 5 nga ambasada e Kosovës dhe Turqis, nga 4 nga ambasada Bulgare, Ruse, Austriake dhe Kineze dhe zyra e Natos për lidhje në shkup, nga 3 mbiqqyres nga ambasada Britanike, Ukrajina se Suedeze dhe Sërbe dhe nga 1 nga ambasada e Republikës e Slovakis në Macedoni. Komisioni për zgjede dhe ankesa ka akredituar 6 mbikqyrës, ndërsa Komisioni i Slovenis 4 për nevojët e mbikqyrës vetë uaj si pas Komisioni shtetëror zgjedhor do të angazhojen 281 për këthyes. Për informim për zgjede dhe rinë brëm, në Komisionin shtetror zgjedhor u akreditua vetëm ekipi të vë Kroacis.